Flirti politik PS-LSI aktivizohet sërish. Ndryshimi i ligjit për organat e qeverisë së sistemit të drejtësisë propozuar nga dy deputetë të PS-s, Manja e Ferhati, me qëllim emërimin e magistratëve dhe pranimet e reja në radhët e tyre, kërkon 84 vota, por PS nuk i ka e vetë me këto vota, ndaj duhet ndihma e deputetëve të opozitës. Ndryshimi ligjor kërkon që magistrata që diplomohen e qirëshor të emërohen në pozicionet si gjyqtar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, ndërsa si prokuror nga prokuroria e përgjithshme Arta Marku. Opozita mund të ketë rezerva për aktivizimin e kompetencave të KLD-s, që është në ditët e saj të fundit, e akoma më shumë për fuqizimin e prokurorës së përgjithshme të përkohshme, zgjedhur vetëm me votat e PS-s. Por ndërkohë është fakt që KLG dhe KLP që do të kryejnë këto procese, ende nuk janë formuar, e po ashtu procesi i vettingut po boshatis ditë ditës gjykatat e prokurorit, duke forcuar nevojën për personel të ri. Teksa PD ka fokusin tjetër kund dhe nuk merr pjesë në komisionet parlamentare, PS-i hedh syt nga LSI për të marrë votat e tyre. Kjo për dy arsye. LSI ka një qëndrim më të butë në parlamenti duke marrë pjesë në punimet e komisioneve, dhe së dyti disa deputetë të LSI-s nuk kanë treguar së fundmi unitet me grupin e tyre parlamentar, duke qëndruar në parlament ndryshe nga sa ka urdhëruar kryemadhi. E pyetur për këtë çështje, LSI nuk dha asnjë përgjigje përfundimtare për Report Televizion, por kjo parti konfirmon sërish gëdijshmërinë për të ecur përpara me reformën në drejtësi. Votimi i këtyre ndryshimeve ligjore do të testojë nëse flirtet individuale janë sporadike apo do të konfirmohet hipoteza se tashmë ka një grup të konsoliduar, deputetësh të LSI-s që janë të gatshëm për të kaluar me PS-n.